Ministri Drejtësisë Albulena Agjiu ka bërë të ditur se shumë shpejt do t'ju dërzohën ftesat partive opozitare, si që ka thëna jo për të kërkuar bashkëpunim për edhendim në procesin e vetingot. Por as partia demokratike e Kosovës, lidhja demokratike e as alianca për ardhëmërin e Kosovës, endë nuk ka një qëndrim për këtë qështje. Ata i kanë thënë atë vës se endë nuk kanë vendosur nëse do të bashkëpunojnë me qeverin për vetingon. Ditë më parë, Komisioni Venecias i ka dhenë dritën e gjelëbër propozimit të qeverisë o Kosovës për veting në sistemin e drejtësis. Mirë po ndonë se opinioni pritej të publikohet të martën, a i ende nuk është publikuar. Ndërkaqë si pas Ministrës Hagio, rekomandimi Komisioni të Venecias është që vetingu fillemisht të njës në instancat më të larta të sistemi gjytsor dhe të prokurorisë. Një nga opcionet e Ministrisë të drejtësisë është që këj proces të realizohet me ndryshimet kushtetuese. Dokumenti me opcionet për veting që është dërzuar Komisionit të Venecias është miratuar nga qeveria e Kosovës në të torë të vitit të kaluar. Vetingu është një ndër prioritetet e Qeverisë kurti e cila para se të vente në pushtet, ishte zotuar për këthimin e besimit në sistemin e drejtësisë.